Pineda passa più su. Spartak Ajazi, i pari që do të inkuadrohet i gjasë në vënd të Bedri Grecës. Talanaj, një top për Anthony Bain, sa rezikshëm, Klajdi Kukaj, Devi Jo në këndore, edhe i Devi imi Anthony Bain, pavarësisht se nuk ishte gjuhet, jetë shkot në rezikshëm, drejt kuadratit, në shojmë. E fitona të top, Indio Oliveira, topin që në zonës, pjaf mirë, në rrjetet qonë, Aleksandër Dalanaj, flamurtari 2, Elbasani 0, kjo është festa e Emiliano Qeljës, e më pasë dhe të tifosve të flamurtari, e qojnë të sfit në shinat e dura, Indio Oliveira, është aji protagonisti, Indio Oliveira, nëzjerë të vetëm pas shpinës së Rej Zajmit dhe mbrojtjes së Elbasanit. E me letësi, arrinë të kaloj edhe Klajdi Kukën, Aleksandër Dalanaj. Dhe niset Karakaci, e forte dhe tentativë, por mbi traun e portës. Ka një gjuetje potente kapiteni, skuadra vëndës me këtë kundër sulm, nga e djatha, Sidi Bet, topi i parë, e godet rizonës Di Stefano, rotullohet goditja. Shkon jashtë, ka pasur Devi Im, goditin nga këndi. Sidi Bega debutuar në kup me skuadrën. Mirë nga e djatha, pitet krosimi, i fort në shtyllën e dytë. Bobi, qëfar pretë, Aldo Teqa. Amurtarit, krosimi nga e djatha, goditja me kokë, qëfar instikti. Nga portieri i flamurtarit, e mban të sigluar rezultatin për të mos